Një grupi prinderve kërkojnë nga Ministria Arsimi që të mundësoj që ata vetë të vendosi nëse duan që fëmijet e tyre të ndjekin mësimin online, të shkojnë në shkollë, apo mësimin të ndjekin në mënyrë të kombinuar, që i bje që gjatë javës të mund të shkojnë në shkollë, por edhe të kenë mundësin disa mësime të ndjekin online. Në grupin ton, 70% të prinderve janë për vazhdim të mësimit me prezencë fizike të fëmijëve, kurse 30% janë për mësim online, për të cilin konsiderojmë se është më i sigurt por ne të gjithë prindërit, pavarësisht se sa të ndryshme janë mendimet tona, jemi në qendrimin se Ministria e Arsimit dhe Shkencës duhet marë të marr parasysh nevojat e të gjithëve dhe të sigurojë të drejtë zgjedhjeje për prindërit dhe fëmijët lidhur me atë se si do të vazhdojnë vitin shkollor 2020-2021. Nga nga tjetër, Joakim Nedelkovski to se është trup që ministria nuk i ka kontaktuar për të përpiluar një koncept të ri për realizimin e procesit arsimor. Nedelkovski to se është vështirë të ketë distancë mes fëmjeve gjatë pushimeve në shkollë, por propeson që në cënësi të, të shvrydzojnë pushimin mesoreve të ndarë në disa grupe të është simptomatike në bajtje e maskave pas mësimit 5 orësh. Nuk djetë a do të mund të adurojnë këtë nëzënsit. është simptomatike dhe siguria përsa i përket testimit të nëzënësve me një vërtetim. Siguria e mësimë dënësve të punësuar që do të testohen ose jo. Por me gjitha të, kjo nuk do të thot asgjë. Sot mund të jemi negativ, kurse pas 24 orësh, pozitiv. Kjo mund të përhapet si një bomba atomike në të gjithë shkollën. Zëvënës Ministri Arsimit Elizabeta Naumës ka për televizioni njëzet e njëta se në zënësit do të kthejnë në banka shkollore në shtator, por me një protokoll të veçant, me maska dhe dezinfektim të regull të duarve, kurse orët do të zgjasin nga njëzet minuta. Nëse një klas ka numër më të madhë në zënësisht, atë e klas do të ndatë në dy grupe, dhe sa mësimin do të ambaj i njëjti mësues. Nëse në një klas ka fëmi me sëmundje kronike, atë do të ndjekin mësimet online. Po shvirtëzon mundësis se si do të realizohet kjo. Ja, vë në ardhshme grupi i punës i Ministrisë Arsimit dhe Shkencës do të kenë një takim me Komisionin për sëmun një gjitëse për të përcaktuar verzionin për fundimtar të planeve dhe protokolleve se si do të zhvillot mësimin në kushte pandemie.